From the center of Tirana to listeners across Albania and the world, the morning show with Blendi and the team, each morning from 7 till 10 on Radio Club FM 100.4. Mirë se keni ardhur në program, miq dashur, ju përshëndesim. Ora është tani 9:09 minuta. Unë jam Blendi të bashkë me Jeri, Altini Norton dhe Lorin. Çdo mëngjes me juve, por sot është një mëngjes i veçantë. Ne kemi një mik këtu në studio, emri i cilit është Peter Monder dhe ai është drejtuesi i një shkolle e cila quhet British School of Tirana. Mirëmëngjesi. Është kënaqësi që të kemi këtu. Morning. It's a pleasure to have you here. And it's a pleasure to be here. This is my fourth time in Tirana. Is it? And this time I took some time out to go down south to Vlorë and to Dermy, and you have a very beautiful country. Peter më tregon se kjo është hera e tij e katërt në Shqipëri dhe kësaj radhe pa dakord thotë që të shkoj pak në Vlorë, Ndërmi dhe keni një vend të mrekullueshëm. Thank you for that. But I know you are here. I know. But you are here on this is a special day. The British School of Tirana is opening its doors today. It's open days, and people can come and visit the school and see what it's about. How would you define what the school is about? Për shkollën britanike të Tiranës, e cila sot hap dyert, miq dashur, për të mirëpritur gjithë ata që janë të interesuar të shikojnë këtë shkollë e të mësojnë rreth saj, por unë po pyes Peterin se çfarë është që kjo shkollë sjell që është e veçantë. So how would you define it? We want to offer something different in Tirana, in that this will be the only British-style school. So what we want to offer is a real modern, world-class education that's going to challenge and inspire all the learners of all abilities, and most importantly, to prepare them for the future. Mm-hmm. It's a very difficult time out there now for young people to find jobs, and we mustn't think always of education as being what we know in our past, but we need to think what is right for their future. Do të sillim diçka që është e veçantë që ka munguar në Shqipëri dhe kjo është një shkollë e stilit britanik të edukimit, e cila do t'i përgatisë ata për të ardhmen, do t'i bëjë ata të jenë garues në të gjithë të ardhmen. E dim që është e vështirë, thot Peteri tani, dhe për të gjetur këtë vend pune për ta siguruar të ardhmen duhet ky edukim i mirë dhe është çfarë ata ofrojnë. So this is based on the UK British curriculum. So this will be just like any school or any public school in the UK, so to speak, as far as curriculum goes. The curriculum definitely, although there will be aspects of it that will also celebrate the best in Albanian culture. We're not replacing it, but it is essentially, the knowledge is a British-style curriculum. We will compare aspects of Britain with Albania and other parts of the world, but predominantly the curriculum will be taught in English. Kjo pra është një shkollë e cila do të ketë kurrikulën britanike. Ne sigurisht që do të mbajmë më të mirat e Shqipërisë dhe do t'i gërshëtojmë ato me kulturën shqiptare, me të qenit këtu. Megjithatë kjo do të jetë parsisht një shkollë britanike dhe anglishtja është gjuha në cilën kryhet shumica e të nxënit në këtë shkollë. My school, where I was principal for 30 years, was deemed by our government to be what they call outstanding. It was described as one of the best in the country and a wonderful place for children to learn and play. I love that line. And my assistant principal Debbie Jackson, assistant principal who worked with me in that school for over 20 years, is coming here as principal of the British School. That's going to be really cool. Pitën tregon për shkollën që ai drejton në Britani prej më shumë se 30 vjetësh, e cila është një nga shkollat më të vlerësuara në Britani atje, dhe është cilësuar si njëri nga vendet më të mira për të nxënë dhe për të luajtur. Për fëmijët, kështu që është, edhe ai thotë, më pëlqen kjo shprehje që është edhe për të nxënë dhe për të luajtur bashkë, dhe si thua, nën drejtoresha e asaj shkolle ku Pit ka qenë drejtues gjithë këto kohë, do të vi këtu zonja Debbie Jackson, do të vi këtu dhe do të bëhet drejtoresha e shkollës që hapet në Tiranë. So you know her from over 20 years. You've worked together. That sounds like something that's good, you know, this relationship going on for so long. Yeah, she's a very trusted colleague, very skilled. And the beauty and the attraction for her here as principal, in the UK as principal, I was responsible for the building, contracts, money, as well as teaching and learning. Whereas Debbie here will focus on the learning.
The owners will deal with the building, with contracts, with payments. Debbie will focus on learning. So she will be working alongside teachers from England and from Albania. So these children are going to have an Albanian teacher and an English teacher in the same class. That's nice. And the Albanian teachers are really good as well. Mënyra se si do funksionon, unë pyeta se kjo marrëdhënie pra që është prej kaq kohësh, ai Debin ka punuar mbi 20 vjet me të. Dhe më thotë që përveç se njihemi mirë dhe bashkëpunojmë mirë, do të jetë e bukur që ndërsa unë në Britaninë e Madhe, përveç se pjesës mësimit më është dashur që të merrem edhe me ndërtesat, me kontratat dhe me gjithë këto gjërat administrative, këtu Devi nuk do të ketë fare të bëjë me këtë pjesë, por do të fokusohet e gjitha tek mësimdhënia dhe arsimimi i këtyre fëmijëve, të cilët do të kenë në klasë edhe mësuesen angleze, por edhe asistenten mësuesen shqiptare. Kështu që ata do të kenë mundësinë që të kenë të dyja prezencat shqiptare dhe britanike në klasë gjatë gjithë kohës. Good. So when people come today and in the coming days to see the school. E pyet se ndërsa njerëzit vinë edhe shikojnë për takuar stafin e për të parë shkollën, what will they find? Çfarë do të gjejnë ata? They can come and talk to me. I brought my wife as well, who's also a director. She was a principal of a very successful school as well. Ka bashkë mua edhe zonja ime e cila gjithashtu ka qenë drejtore shkolle, edhe ajo shumë e suksesshme. And so we will be there. The teachers will be there. They can come and see this beautiful brand new building. Do të vinë që të shikojnë këtë godinë të mrekullueshme, është e re fare dhe do të jenë atje, do jemi ne tot ai, do jenë mësuesit. The owners came to this because they wanted something special for their own children, their passion, and now there's an opportunity for that to be shared with other Albanian children. Pronarët arritën këtë përfundim, këtë investim sepse donin diçka të veçantë për fëmijët e tyre fillimisht, dhe tani ky është një mundësi e cila u jepet edhe fëmijëve të tjerë shqiptar. So but the school is, unë e di që shkolla është në brenda rezidencës Kodra e Diellit. So it's a brand new building then. Yes, and they can come along today, they can meet us, they can have a tour of the building, they can ask any questions, they can see the standard of resources, the IT, there are interactive whiteboards, because our children of the future need digital tools, they need to be able to solve problems and think critically, so they'll be able to see that and see what's on offer for their children. Sot gjithë ata prindër që duan vinë sot apo në ditën vazhdim për ta parë British School of Tirana. Po flasim për British School of Tirana, miq dashur, që është në brenda rezidencës Kodra e Diellit. Dhe Peteri që është School Chair of Directors më thotë se prindërit duhet vinë atje jo vetëm për ta takuar në për të parë këtë ambient i cili është i pajisur në mënyrë të përsosur teknologjikisht, sepse kjo është shumë e nevojshme sot, që fëmijët dinë të përdorin mjetet digjitale, të cilat janë mjetet që do të përdorin gjatë jetës tyre në të ardhmen si profesionistë, dhe shumë e rëndësishme që në fillim ata ti kenë këto pajisje, siç mungojnë shpesh në shkollat tona, por janë në British School of Tirana. Po lexoja në lidhje me shkollën, dhe njëra nga gjërat që vura re është edhe kjo, se mua më intereson shumë. Është shkolla e parë STEM, thot këtu. It says it's the first STEM school. How would we explain that? Çfarë do të thënë kjo shkolla e parë STEM? As part of the curriculum, there will be a particular focus again on science, on technology, on mathematics, on engineering. Do të ketë një fokus veçantë të kurrikulës në shkencë, në teknologji, matematik, në inxhinieri, gjithashtu të cilat përfshihen në këtë termin që në anglisht përmbledhet me inicialet STEM, që do të thotë Science, Technology, Engineering and Math. And if these children are able to tackle those subjects with a firm grasp of the English language, and those subjects help children to be able to solve problems, to work together, to think critically, and these are all skills that whether you live in London or Bogota or Tirana, these are skills that children need for the future that will set them up to be able to be what we would call global citizens. Për t'i bërë këta fëmijë, ata që ne quajmë qytetarë të botës, do të thotë që ata duhet të kenë edhe nuk ka rëndësi nëse do të jetojnë në Tiranë, në Londër apo në Bogota. Rëndësishme është që ti dinë e ti njohin këto ti kenë këto talente, këto aftësi, cilat vinë nga shkenca, teknologjia, inxhinieria dhe matematika, sepse janë mjetet në të ardhmen. E gjithashtu ndihmon që ti njohin këto mjete përmes gjuhës angleze. Now English, let's stop there for a minute, because English has become
of course, I mean, decades now. The international language of business and connection, and even, I mean, social and everywhere else. If you know English, you can get by. But also, it's a tool nowadays for prosperity and make sure that you do get those chances that you need because your English is good and people can understand what you're saying. Absolutely. Pra e pyes për anglishtën, pra pse ky rol i veçantë i anglisht që sot e kam marrë në jetë dhe këta fëmijë do të kenë sigurisht në të përditshmën e tyre mësimin në anglisht. Why is it so important, and how is it going to help if we can explain that for the parents who hear? I mean, a lot of them are convinced already, but No. I think what it is, it gives children the opportunity now with travel. Anglishtja I ndihmon fëmijët edhe tu thonë. It's the world is much smaller, but it's become much more competitive. Dhe shumë garues. And what we want to do, we're not about training people to leave Albania, but to give them the tools to have choices. Trajnojmë që t'i to move, to experience different cultures in the same way that we love coming to Albania and learning new cultures. You know, young people can go and then study in different countries and come back and help build a prosperous Albania. Duam të japim atyre mundësi që të udhtojnë, që të shkojnë, të mësojnë më shumë edhe në këtë mënyrë ata do të kenë edhe mundësinë që pastaj të rikthehen, ta risjellin këtë dije e ta ndërtojnë Shqipërinë, ta bëjnë Shqipërinë. Shërbime të tjera që ofrojnë atje sigurisht janë transporti, ushqimi i shëndetshëm e i balancuar, cilën prindrit do duan ta dinë. Megjithatë, zhvillimi kulturor, edukimi artistik, inspektimi i cili ndodh nga Britania e Madhe, për këtë do ta pyes pak dhe po vjen edhe disa gjëra që janë interesante në lidhje me këtë shkollë, terrenet sportive dhe aktivitetet sportive. So, I want to ask you about inspections. That's one of the strong points. So you are going to be under inspection from the British government will give a standard for British schools overseas. Pra cilësia e standardit kontrollohet nga qeveria britanike që kontrollon standardin e shkollave britanike jashtë vendit. And it's the same body of inspectors who inspected. I'm very proud. I don't want to sound big-headed because it wasn't just me, it was the whole team of people in the school. Inspektor cilët na kanë inspektuar ne në shkollën në Britani. But we were given the highest grade and held that for 14 years. Getting it is fine, holding it for 14 years is hard. Dhe shkolla jon ka marrë notën më të lartë nga inspektimi britanik, shkolla jon në Britani, thot ai, dhe shkollaj ta marrësh ndoshta jo dhe shkollaj, por për ta mbajtur, ne kemi mbajtur 14 vjet rresht këtë standard, dhe këta do të jenë të njëjtët inspektorë që do inspektojnë edhe shkollën që hapet në Tiranë. And I used to work with those inspectors. I was on a regional committee, and one of my roles here is as director and chair of directors is to make sure to hold the school to account, the teachers, the principal, to make sure that we meet those standards. So inspectors will come from Britain with to look at everything from safeguarding, from health and safety, to the quality of teaching, to staffing, to make sure everyone has been, all teachers are checked and are legitimate. Detyra ime si drejtuesi i bordit këtu është që të sigurohem mes të tjerave që shkolla ofron cilësi më të lartë, dhe detyra e këtyre inspektorëve që do të vinë nga Britania për të kontrolluar është që çdo aspekt që shkolla ofron, nga cilësia e ushqimit, cilësia e ambienteve, e mësimdhënies në vetvete, e gjithçka tjetër është në standardin e dur dhe kështu do të ndodh. Also, I saw that the sports areas, the gym and what's happening in fields, what do you have up there? At the moment it's being constructed. There is one hall where for the youngest children, because we're starting at the moment, we're building from a very successful British nursery school, which is full and highly regarded. That is now expanding into a primary school. So we now have a hall so the children will be doing movement and dance and gymnastics. There is also which will be ready for September. You can see it in construction at the moment, again for basketball, for outdoor sports. Good. And there are also then plans for access to a field, again, where the children can play soccer. For me, my heart is breaking because Liverpool lost. I know, I'm sorry. I'm deeply We're all upset. heartbroken, yeah. But maybe we find a new Albanian goalkeeper for Liverpool. Yeah, you're going to need one. Por tregon edhe për ambientin sportive, kjo është një shkollë e cila është zgjeruar. Ka qenë një kopësh britanik atje, por është zgjeruar tani në ambientin e shkollës, do të ketë vend për basketball, për lojra jashtë, për lojra brenda, për kërcim, e gjitha këto aktivitete e tjera që fëmijët
kanë nevojë për të bërë, edhe në fund ai më thotë që edhe futboll sigurisht, edhe pse është zemërthyer për humbjen e Liverpoolit me Realin Madridit, por ndoshta do të gjejmë një portier shqiptar. Thought I understand. Oh, maybe he comes out of your school, for the future. That's what we hope. One who can, That's what we hope. We want all children. The whole point of this school is for all children. We want them to love learning, and we want them to be aspired to become leaders. So we want them to have high expectations, and that is one of the key things that we put with teachers. We know from evidence and research, teachers must have high expectations. Children must be challenged, right? Not too easy. Not always easy for them. They need to be challenged. They need to be resilient and keep practicing at things they can't do. And we know that leads to success. Sepse detyra jonë do të është të sfidojmë këta fëmijë, dhe kjo është edhe çelësi I suksesit tonë. Fëmijët duhen sfiduar. Fëmijët duhen ndonjë gjëra të cilat mund mos jenë më të lehta për ta, por kjo është mënyra se si ata mësojnë që të bëjnë gjëra që ndoshta për momentin nuk arrin t'i bëjnë, por vetëm kështu mund mësojnë. Kështu që kjo është në thelbin e filozofisë. Kjo nuk është një shkollë e lehtë, kjo është një shkollë e cila kërkon nga fëmijët ashtu siç u jep atyre. I want to wish you all the best with this new school. I want to tell people where they can find more information about it. Great. British School of Tirana është se si mund ta gjeni në Facebook me gjithdashur. Kjo është faqja që shikoni në këtë moment në ekran. Nëse doni ta dalloni, në foton e profilit ka një stem britanike dhe British School of Tirana të shkruar atje. Këtu mund të gjeni më shumë informacion, ndërkohë që ju kujtoj se duke nisur nga sot data 28, 29, 30 dhe 31 do të gjeni dyert e hapura. Pra gjithë këtë javë deri në datën 31 në mënyrë që mund ta shikoni shkollën nga afër, të takoni Pit, Debin dhe gjithë mësuesit e tjerë shqiptar apo britanik që janë atje. Thank you again and good luck. Thank you, Andy. Kthehemi mbas pak në klubin e mëngjesit 9:26 minuta tani. Koha për The Revivalists.